Ekipi i televizionit 21 ndodhet në pikën e vaksinimit pranë poliklinikës së Çajirit. Nëse dikur këtu kishte turma qytetarësh që prisnin radhën me orë të tëra për imunizim, tani siç po e shihni, është bosh. Heqja e masave për mbrojtje nga virusi korona dhe mos kërkimi i certifikatave të vaksinimi gjatë hyrjes në disa objekte dhe institucione ka bërë që qytetarët të humbin interesimin për vaksinim. Në poliklinikën e Çajirit maksimalisht vaksinohen deri në 5 persona në ditë, edhe atë më shumë me dozën e tretë, tregon infermierja kryesore. Këtë javë interesimi për të vaksinuar është jashtëzakonisht numri shumë i vogël. Rreth këtë javë ka pasur vetëm 1-2 pacienta, maksimalisht 5 pacienta në ditë për të imunizuar. Për ndryshe nga e hëna, deri këtë të premte, në mbar vendin 236 persona kanë marrë vaksina anti-Covid, vetëm 32 prej tyre dozën e parë. Gjatë kësa jave janë dhënë 236 doza të vaksinës kundër Covid-19 në tërë shtetin, 32 doza të para, 76 doza të dyta, 128 doza të treta. Numri i të infektuarve me virusin korona në nivel ditor ka rënë mirë, po Maqedonia e Veriut është larg imunitetit kolektiv. Nga që deri tani me 2 doza që llogaritet imunizimi plot, janë vaksinuar vetëm 47% e popullsisë përgjithshme. Nga Ministria e Shëndetësisë për televizionin 21 thonë se po vazhdojnë me fushatën për vaksinim, duke i dërguar qytetarëve SMS porosi me termin për vaksinim. Ndërkaq, shtojnë se në dispozicion janë 380.000 doza të vaksinës anti-Covid.